Po ashtu me mbrojtjen e Republikën e Kosovës, me ish komandantin e forcave të sigurisë së Kosovës, Kadri Kastrati, mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Do t'ju pyesja në fillim çysh e keni pa këtë vendim të NATO-s për, siç thuhet, optimizimin e pranisë ushtarake në Kosovë që fillon vitin e ardhshëm. Po unë e di se jemi informuar që NATO-ja që një kohë është duke rishikuar pozicionin e vet apo më mirë them numrin e prezencës ushtarake këtu në Kosovë, është me informacionet që i ka këtu nga tereni, sepse çdo kontingjent i shteteve që këtu qëndrojnë në Kosovë i kanë edhe inteligjencën e vetë dhe ata raportojnë baza ditore dhe mbi situatën e sigurisë këtu në Kosovë. Dhe unë mendoj që e kom thonë disa herë, ka sigurisht më shumë se një vit në për studio të ndryshme se Kosova do duhej që dal nga dal të bie në kontakt me Brukselin në lidhje me planifikimin e ardhshëm të forcave të NATO-s në Kosovë. Duke pas parasysh që plani 10 vjeçar zhvillimor i forcave tona të armatosura po i vije deri te fundi 2028 ata do duhej të jenë operacional dhe do duhej të jenë të kompletuar me të gjitha njësitet dhe të gjitha pajisjet armatime dhe ato që janë të planifikuara, atëherë normal që pjekën edhe kushtet që dal nga dal disa nga detyrat që KFOR-i ka aktualisht që mund të barten edhe te forca jone armatosura apo forcat vendore. Për atë arsye unë mendoj që është një hap jo i rrezikshëm për neve, për si Kosovë, sepse NATO do të qëndrojë në Kosovë, deri atëherë kur Kosova do të jetë anëtare plotë e NATO-s dhe NATO-ja është jashtëzakonisht e përkushtuar që ambienti i sigurisë, qetësia, ruajtja e kufeve, mos rrezikimi nga fqinjor verior të jetë një garantues i sigurt që të jetë këtu brenda territorit të Kosovës. E përmendet çështjen kryesore që ka të bëjë me rolin e KFOR-it në Kosovë, që është mes tjerash edhe ruajtja e vijës kufitare, sidomos ekskluzivisht me Serbinë. Qysh do të mund të dukej në vijim, në vitet e ardhshme, një marrëveshje ose një lloj dokumentacioni ose bartje e detyrave për ruajtjen e kufirit me Serbinë? Ruajtja në paq, kufirin e ruajnë policia Kosovës. Është kuadër policisë Kosovës, na kemi njësitet kufitare. Është drejtoria për sigurinë e kufirit. Po, të cilat fatkeqësisht nuk janë të përgatitura mirë, kom thonë shumë herë për përsëris këtu para jush se unë jam kundër formimit një zhandarmerie ashtu siç po tenton Ministria Punëve të Brendshme, qeveria aktuale një vike që është apo në detyrë. Pse jeni kundër? Për arsye se ne kemi policinë kufitare, ajo do duhet të jetë e ritrajnuar, e rinuar